Gjuha e vargut të saj e njomur me një gegnisht të plot sharm e figur, e destinuar për të ngjallur ndjenja tek lexuesit. Plot eros po para në greminin e një poezie erotike, fatale, por jo vulgare, klithm, por jo vërritje, pra një gjuh poetike që trëndit. Kështu të vjen për mbledhja ka me arsi deka që sështi vetëm i libër i saj. Por aja nuk është vetëm poete, ka punuar edhe si gazetare e redaktore, është themeluese dhe kryeredaktore e portalit për kulturë Observer Kult. Është themeluese e festivalit poetik të Prishtinës. Pra bëhet fjalë për një personalitet poliedrik. Kam derën dhe knatësin ta kem në studio zonin Donika Davishevci. Mirë se erdhe në kuadër. Mirë se u gjeta. Faleminderit për ftesën. Pa të më bërë bukur gjatë muhabet që ta zhvillojmë një lloj interviste, po si duket i preferon ato të shkruarat më përpara se këto paracitjet publike, i kje pak më të rralla? Jam njeri tekstit, ndoshta edhe për atë arsye ndihem më mirë, më këndshëm në artikulimin me tekst. Videoja më pëlqen, por në rastin kur jam andej, si gazetare. Pozicion në gazetares, aha. Edhe në mendoj që më letë... E kemi të përbash këtë ka ndokët, a? Kam përshtypjen që poshtë, më letë të shtrosh pytje tjetërit e... Pa. Poezit e tua kanë filluar të flasin edhe në gjuhë të tjera, për lexuesit e tjerë. Së fundi, libri me poezi ka marrë si deka është përkthyer edhe në maqedonisht. Qëfar në djeni është kjo? Këto ditë ka dalë nga shtypi libri im ka me arsi deka në gjuhën Macedone, botuar prej shtëpis botuese Rezna në Shkup, dhe botuesi Tashim Baftiari, cili është kujdesur me plot zëllë për botimin e këti libri. Libri është përkthyer nga Ahmet Selmani, një studiues, poet dhe kritik i devotshëm, i cili këtë vetë mori shpërblimin 22 nëntori që ndohet për ditën alfabetin Macedoninë e Veriut, por përveçti një falenderim për përkujdesin dhe libri duat ja bëje dhe lektorës Ledja Pandeva dhe redaktorës Marta Martevska, cilët gjithë bashkë si një ekipu përkujdesin që libri dalë sa ma mirë që është e mundshme. Besoj që libri gjatë kësa jave do të shpërndohet në librarit në Macedoni dhe do të filloj jetën e ti edhe një një gjuhë tjetër. Por dua ta ndaj me ju edhe një lajmë të mirë që merë dhe këto ditë. I njëti libër do të botohet para kërshëndelave në Republikën Qeke, në Qeki, por është interesant që jo në Qekisht, por në gjuhën Esperanto. Libri do të botohet nga shtëpia botuese Kavaçek, peç ndërsa është përkthyer prej esperantistit të njohur shqiptar Bardhyl Selimi. Esperantistët janë grupe shumë të organizuara. Në bot flitet prej rreth 2 milion vetëve personave. Kjo gjuhë është gjuhë tërsisht kulturore që në fillimet e saj e ka pas për motiv atë përbashkimin e njerëzve që tjetë një loj gjuhë neutrale dhe të promovoj pache dhe mirësi në botë. Si ka shku pas taj gjuhë e Esperanto veçdihet, por ata që kam vetur, ata që vazhdojnë të mësojnë këtë gjuhë, janë të lidhur përmes shoqatave të ndryshme, përmes botimeve të revistave të ndryshme, dhe janë shumë dhënë mas kulturës, kryesisht botojnë shumë letërsi. Para se të botohet libri në Qeki, është botuar një edicion special kushtuar këti libri nga shoqata Esperantistëve Tiranës, dhe aty edhe erdhi nxitja për botimin e librit. Libri në tërsi u botua në të dy gjuhët, pra Shqip dhe Esperantisht, ndërko që tashti, ende pa dalë nga shtypi, botue si Kava Peqit, ka prezentuar libri në Kongresin e 4 të Esperantistëve në botë, Kongres Virtual është e tashma. Por, libri është botuar para disa viteve edhe në Itali, në Itali është ndëruar titulli, Latua Robinja, në Shqip dhe italisht ka qenë botim dy gjuhësh, përkthyer prej Gzim Hajdarit, dhe ka pasur një promovim me një audiencë zgjedhur edhe në Romë dhe në Leqe të Italisë.
nuk e di, është një ndjesi e veçantë kjo puna e përkthimit në gjuhën huaja, për shkak se kur shkruan ti pak a shumë mundesh me paramendu lexuesin tënd, ndërsa në gjuhën huaja është totalisht një horizont tjetër i pritjes. Do me thonë, është edhe ajo frika se një lexues, cilin as ti nuk e një, a do të mundet i kuptoj ato shtresat, kuptimora, ato analogjizmat, ato figuracionet, frazeologjizmat që shpesh nuk përkthehen, s'kan si të përkthehen realisht në mënyrën e duhur. Më thonë është një lloj frike, krahës kënaqësisë. Përgëzime për lajmin e përkthimit të rishtas, domethënë. Faleminderit. Sipas na dëgjuar. Le të nisim prej kësaj intence. A është qëllimi i tekstit letrar që të trokas në dyrët e sa më shumë lexuesve? Realisht, në momentin që botohet, se cili prej autorve veç tregohet i pasinqert nëse thotë që nuk synon lexuesin ose nuk synon sa më shumë lexues. Kështu që se cili e synojmë një target sa më të madh lexuese, pra të arrin natyrisht vetë bestsellerat. Letërsia e mirë, letërsia e mirë fillt e ka një raport më të prajshëm, më të avashtë, më të kadalshëm në gjetjen e lexuesit, por besoj që kur ta gjen ky lexues është fort besnik. Duhet të jetë më i emancipuar si thua lexuesi për ta lexues model tham. Tamam. Si i ekos, po më thotë, tamam. Kujt i adresuat poezia jote? Kur shkruaj, nuk e kam parasysh një target lexuesve. Lexuesi është anonim. Por besoj që ata të cilët e lexojnë, nuk rinë indiferent, mundohem me i trant, me i shkundullu fort, dhe mi avloni shijet mirë pas leximit. Gjuhu, si që thashe dhe në hyrje të emisionit, keni punuar gjatë edhe si redaktore, tashë drejton edhe një portal. Keni pa tjetër një shijet të kultivuar për letërsinë. Qëka do të thotë për ty një poezie mirë, një poezie bukur? Atëherë poezia është prea ma e avancuar, letrare, ma fine, dhe jo se cili delir mund quhet poezi. Kemi pa që një shumic e madhe njerëzve përpichen të vargnojnë. Bile këtë fjallën vargnim, këtë epitetin vargnim, jam të e thëmë figurativisht, të e hiperbolizu, pra përpichen që mendimet e tyre të shprehin në vargje, por poezin, si që dim, dhe njësur nga poikem të Aristoteli, përshka kësë është ndërtëparët që ka dhënë mendim teorik për letërsin, nuk e bën tema, e bën realizimi saj. Më thonë, nuk është absolutisht e rëndësishme tema apo gjuajtje pas në do një kauza, apo pas në do një ideologjie, apo pas qëfar do loj gjëjet cilt ata që shkruajnë e konsiderojnë si një gjetje të madhe, por është rëndësishme mënyra se si është realizuar ajo e ide. Është stili, pra. Të farët e poezisë e kemi stilin edhe idet. Poet që realizojnë mirë poezit e tyre, që poezit e tyre përveç temës kanë edhe shumë shtresa tjera kuptimore, figurative, që të mrekullojnë me vargun, që të mrekullojnë me muzikalitetin, me ritmin, me rimën, që gjitha mikrostrukturat e poezis flasin me njëra tjetrën, flasin edhe në harmonin e të tërës kopak. Prandaj edhe poezit mira, poezit cilat mbahen mend, poezit cilat mund cilën si një vargësh apo dy vargësh në kokë, kopak. Është në përgjithësi shkruajmë shumë poezi, sidomos kemi mbetë vend, si më thani poetëve. Nëse i quajmë poezi gjitha to që i shohim, atër po, po jo, jo. Poezi nuk shkruhet shumë, përshkak se jo të gjitha konsiderohen si poezi. Shprehin mendimin për mes vargut shumë. Jeni ashpër në gjykime?
A duhet jemi tash për fundi fundet në këto lloj gjykimesh? Jo, se cili mundet më shprej ashtu si do, më thonë me gjejt formën, se si don me shprej një mendim, ashtu si don, për poezia është diçka tjetër. A mund të ashtrojmë pyetjen, a po vdes poezia? Kemi parasysh kontekstin social e kulturor, do të thonë kjo invazion i teknologjisë, kjo mungesë, si më thonë, e shpirtit e... Mendoj që poezia është eternale. Ka ekzistu krohas dhe bashk njeriut, dhe besoj që do t'ecë bashmangshëm me të përgjithnjë. Këto zhvillime teknologjike, inteligjenca artificiale dhe ato parathonjet apokaliptike që po na thuhen që vinë bashk me to, prapë besoj që nuk do të mbysin atë shpirt e njerëzor, dhe për derisa ka shpirt njerëzor, do të mbetet edhe poezia bashke kroha saj. Kështu me ndoj dhonë. Ju vazhdoni të shkru në gëgnisht poezin? Kryesisht në gëgnisht? Poezia është thirmë shpirti. Nuk e kam fjallën vetëm për atë lirike. Dhe si diçka që del drejt për drejt nga shpirti, nuk mund dal ndryshe përveç në atë variantin angë gjuhës, ngegnishte pra. Besoj që poezia ime nuk mund t'ingloj, ashtu si që t'inglon, në qëfar do loj variateti tjetër letrar. Po ashtu edhe të portali që drejtoni, më shumë gjenë poezi, prozë, ese, që shkruhen prej autorëve në gegnisht? Gjuha duhet të shërbej falësve saj, ledzuesve, përdoruesve, dhe pasi Observar Kult është portal për kulturë dhe letërsi dhe artë, besoj që duhet të ofroj edhe knaci estetike atyre cilt e dëshirojnë, atë të shprehun në gegnishte. Pra jemi të hapur për dialekte, indiolekte e tjera. Kam parë që kemë marë pjesë në disa debate rreth gjuhës. Nuk jeni fanatike, si me thanë, e gegnishtës, mirë po jeni për një rishikim të standardit, i cilë është, si që themi shpesh, një këmishë e ngusht për neve që shkruajmë. Se si ka ardhë deri te ky lloj standardi, e dim gjithë, është diskutuar shumë nëpër katedra, nëpër seminare, nëpër tryezat, shumëta, kanë qenë veçantë të ndryshme socio-historike, kulturore e tjera që e kanë sjellë këtë, mirë po e keqja është që dy varietetet nuk janë shkriqë, njëri varietet gjusor është i mbivendosur ndaj tjetrit, dhe kjo ka bëtë që në asnjë formë gjua standardet mos përqafohet në mas në vendet ku ka të ban gëgnishtja, dhe e keqe ose e mira nuk e gjej, po këto dy varietet e gjysore po vazhdojnë nësi dy trungjet zhvillohen darës. Kështu që nëse nuk ka ndo një rishikim të standardit, atëherë po vazhdojmë të skajohemi nga njëra tjetra sa më shumë. A ndihmon letërsia bashkimin? A duhet? A duhet me pa tjetër që të shkruajmë standart? Jo, kam fjallën në kuptimin, për shembul, rrëth temave që aty duhet dalë, për shembul të standarti që është e mbi vendosun, edhe një farloj në nënvlerësimi që vjen prej komoditetit që ka një pjesë e autorëve, t'jugut ka shinesh, për shembul. Nuk e di... Ashtë diskriminuar, nështë ta pytja që duhet të shtrojmë, ashtë diskriminuar letërsia gege, letërsia e Kosovës, si dhe mos. Letërsia gege, letërsia e Kosovës, po diskriminuat për shkaqe ideologike, politike e tjera, por e kompan një lloj trendi tjetër, autor të jugut, autor tos kanë filluar që shkruajnë gege. Duket interesante kjo? Absolutisht. Si eksperiment. Absolutisht. E kanë një farë ndjeshëmëri e ndaj gëgënishtës, dhe s'pa kur për poezi ju duket gju ma shpirtnore. Po libri, ju jeni, si me thanë, një ndërmarëse
në kuptimin tamam me biznesit, ta shkeni dhe shpi botuese. E shihni këtë lloj skizme kulturore ndërmjet Kosovës? Po, librat e Kosovës nuk shiten në Shqipëri, nuk e di cilat janë arsyet, por një autor i Kosovës që depërtoi tregun kulturor, tregun e lexuesve të Shqipërisë, duhet të botoj me ndonjë shtëpi botuese të atjeshme. Gjë e cila nuk ndodh me libra cilat botohen në Shqipëri, në për librarit apo tek lexuesit e Kosovës. Ka paragjykime. Ka paragjykime dhe paragjykimet janë të forta, përkundër që nuk kemi qef që t'i flasim. Në kuptimin e vlerave, i mungojnë vlerat letërsisë Kosovës? Them që janë të panjohura, nuk i njohin. Nuk i njohin. Nuk i njohin. Më vjen shumë keq kur takoj intelektual shumë, po dhe personat cilët gjatë të rjetës janë kushtuar letërsis dhe nuk janë gjendje që t'i numrojnë 4-5 autor të Kosovës. A nuk i kemi ne 4-5 autor? Ma marrë mendje që po. Kam para gjykem. Po ashtu rrëth portalit, në cilin rol, në fakti, faktikisht, ju luani shumë rolin, këtë farë, lojen rrëth librit, cilin dihni me komatë? Unë fillimisht kam qenë lexuese shumë mirë, lexuese pasionume prej fëmijërisë dhe kjo ka bën ndoshta që aty ka mosha 16 vjeçare ta marr guximin edhe ta hedh një hap tutje, ta bëtoj librin tim të parë. Prej aty momenti unë nuk jam dal, kam vazhdu të shkruaj. Në anën tjetër, punën cilën e bëj në Observer Kult, qoftë me menaxhim, qoftë me redaktim tekstesh e tjera, apo në shtëpim botuese litera, ka të bëj po ashtu me leximin. Do me thonë, qoftë si pasion, qoftë si profesion, konstante e përbashkët e gjitha këtyre është leximi. Dje mirë në gjitha prej tyre. Fakt, unë jam ajo që i përbashkën në gjitha këto. Jeni shfaqeni më shumë si kushtimisht mbrojtëse e vlerave, apo qëfar pikpami keni për plot drejtues të shpive botuese, që nuk e kanë këtë tharmin, si me thonë, e fillimisht e lexuesit e mandej një poeti ose një autori të etabluar e mandej edhe botues në fund. Ka shumë shtëpi botuese të cilët marrin para, për shembull, prej autorëve, kam di që ato shumë a shkojnë deri në 2-3.000 euro për botimin e një libri, ose botues që refuzojnë letërsinë e pastër artistike për shkak se hudhen në drejtim të atyre librave cilët konsiderohen si ma të shitshme, ma komerciale, kemi edhe botues shumë të mirë, besoj që është një falë aramanie që se cilë lezus mundet me gjithë diçka që i pëlqen ose diçka që e tërheq brenda këti tregu. Mund të ndryshojmë diçka rrëth politikave të librit? Ju shpesh keni bërë kritika, për shumë, për mënyrën se si funksionon sistemi i vlerave që po përpiqemi të ndërtojmë këtu. Edhe bile si dhe mos tashe dy dekada pas lufte, edhe kemi ndryuar sistem, po provojmë të ndërtojmë një tri. Besoj që letërsia e mirë, letërsia e vlefshme, letërsia e dobishme, ajo e pasër artistike, estetike, do të gjej letëzuesin e vetë, kur do qoftë, koha do të tregojt vetën, koha i seleksionon vlerat, kështu që besoj që duhet jalem kohës. Mund të bëhet diplomaci me kulturore, në kuptimin, me letërsit mirë? Po, po, për këthimet ata e bëjnë. Pse nuk është lexuar kjo në rastin e Kosovës? Për shkak të politikave kulturore. Ka munguar një vizion i tillë? Besoj që ende nuk është as në horizont. Kemi pa që nuk kemi qendër të përkthimeve, nuk financohen përkthimet dhe pa pas përkujdesje institucionale, janë shumë të vogla ato shkëndizat cilët autorët mund t'i bëjmë veqa-veqas. E përmandëm portalin, bande i shpim botuese litera, tash të voni edhe festivalin poetik, po te shpia botuese litera, që po ashtu nuk është rishtaze themeluar, para një viti dy,
mund t'i veçoni disa prej botimeve që i keni bërë? Kemi botuar libra shumë të mirë dhe shumë të vlefshëm. Nuk ja përmend librin tonë të meshtjeh këtu dhe do të dilte pandashme për lexu, për shikuesit, megjithatë është një libër i vlefshëm. Do të ndoja ndoshta librin me poezi Kush me flokët e thime, nga autorja Emine Maliqi, e cila në rrjetet sociale ose në mesin e lexuesve njihet me pseudonimin Pemza. Peso, një pseudonim, kogja poetik edhe kjo. Pemzoja shkrua në një poezi që t'i glanë si a ike, që një de, ndoshta, i përngjohen haikut që natyra ndërthuret me atë botën e brendshme, shpirtërore, mirë po si formë poetike, nuk e ka formën e haikut. Pemzoja ka delikates, ka brishtësi, ka emocionalitet teksum në vargë dhe është e dashur edhe dëshirume prej lexuesve. Është interesante që kanë filluar dhe ta kopjojnë ashtu ka pak në për rjetët sociale, kam par plot vargjët sajnë ose poezit tona të cilat dalin me autorësi tjetër, kuptohet pak të, me pak makijazh si për, por kjo tregon edhe për vlerën e poezisë saj, do me thonë aty ku ka vidhet, thot popullë. Një autor tjetër, apo një libër tjetër që do t'a veqoja është libri i dramaturgut dhe poetit Emin Emini, cilën e botuam vjet me shtëpinë botuese litera, Fjalë të bukta. Edhe vetë titulli është provokues, çka janë ato fjalë të bukta, ato fjalë pa të cilat nuk mundesh, ato fjalë të cilat me të cilat, do me thonë, varet ajo eksistenca jote, si kurse prej bukës. Emini është një autor me shumë përvoj, autor i sprovum, autor korrekt, është interesante se libri i Emin Eminit është njëri prej dorëshkrimeve cilat unë i quaj teksti pastër. Dorëshkrime ku absolutisht nuk ka nevoj asë një presje të ndryshësh. Vrehet, do me thonë, ai përkushtimi autorial, ai devotshmëria që të punoj me shumë zëllë në tekstin e ti. Dhe Emini e ka pas parasysh këtë. Do të thonë se cila prej poezive ti dhe se cila prej cikleve, po dhe si tërsi janë të mendume, të punume, vrehet ajo përvujtnia deri në finalizimin e librit. E ka një gjuhë interesante, është një gegnishte, pak arkaike, që në shikem ose në lexim të parë mund duket pak sa e lodhshme për lexuesen, mirë po e kërkon një leximat kujdesshëm, pra është libër që kërkon të lexohet dyherë. Dhe ndoshta kjo është e bukura, e mira e tij. Si libër tretë do ta veçoja librin po ashtu me poezi, poema e Lilit të Halil Matoshit. Është libër ku atë pjesën qëndrore të librit e zën poezit cilat i kushtohen burgut, i kushtohen kontekseve dhe historisë në cilat ka kaluar vendi, flitë për fatin e individit, për fatin e kolektivit, demitizohen mite, jipen përshkrime dhe për kampit e për qëndrimit e tjera, po dhe në momentet kur duket që poezia për shqet ka një farloj personalizimi, Halili e ka atë aftësinë që me disa mjegullnoja filozofike e këthen ka universalja. Të trija këto do të ishin libra cilat do të sugjeroja lexuesve, po me gjitha të kemi edhe botime tjera, për shembull një libër me poezitën Verdi Sokos apo Eduard Frokajt, një libër tjetër me poezi Zana të Nora Prekoazit, së shpeti do të abotojnë, ciltë kanë qka i thojnë lexuesit. Nga botimet shihet që i ke ofruar, si me thonë, autorët e etabluar tash në skenën letrare, mirë po nuk i ke shmangur edhe autorët e rinjë? I ofrojmë edhe autorë, do me thonë, cilët nuk kam përvojnë botime, do të përmendja për shembul një autorë të ri, Fite Majkovci,
i cili ka botuar me neve librin e par, është një lexues i mirë i poezisë që ka fillu të shkruaj vite më parë, mirë po nuk e ka pas atë guximin që dalë para publikut. Libri ka dalë një libër i këndshëm, i lezetshëm, që flet për botën e triut, për ato hamendjet, për ato krajatat rinore, dhe besoj që do të jetë shtysë edhe motivim për fitimin që të botoj edhe librat tjerë në të ardhmen. Po ashtu Eduard Frokaj, një autor pak më në moshë, ka botuar librin e parë me literën, është libër prap me poezi, që i kushtohet një pjesë e madhe tyre përjetimeve të luftës në vendet ndryshme të Ballkanit. Por edhe Nora Prekazin tashti e kemi një poete shumë e mirë prej Mitrovicës që e boton librin e parë me ne. A preferon di prozën apo poezin? Cila është më shumë për treg, si me thonë? Për treg është proza, dërsa ne botoj më shumë poezi. Keni sakrifikuar në këtë drejtim, dhe më thamë. Me shtëpim botu se litera nuk e kemi ndërmend që ta synojmë pa fitimja, po që ta komercializojmë, shumicën e tirajit e shpërndojmë. Falas kështu që po botojmë për qefi. Ju inkurajo di ta bëni këtë. E ke paralajmëruat, e keni paralajmëruar në fakt që do të mbahet edicioni i radhë si festivalit poetik i Prishtinës. Çka do të ketë veçantë në këtë festival? Është interesante se festivalin poetik të Prishtinës se kemi mendu me mbajt gjatë kohës që erdhe pandemia. Do thonë ideja ka qenë para pandemisë, na është përkrahur si projekt dhe u kurzu me ndru formatin për shkak të rrethanave të cilët u gjendëm. E bëm fond video formatit me 5 poetë në Kosovë, 5 poetë në Shkup, 5 poetë në Tiranë, cilët i kushtonin poezi festës pavarësisë të 28 nëntorit, ditës flamurit. Nuk e llogaritëm si edicion të parë të festivalit, për shkak se mori karakter komplet tjetër. Vjetë e hapëm atë edicionin e parë, veçmojmë. Unë bajtë për 3 ditë dhe kishëm promovime librash, kishëm debate, diskutime me autor, mbrëmje autoriale, shfaqje dokumentarve, ortë madhe poetike, dhe diçka tillë të ngjashme besojmë që do ta bëjmë edhe si vjet, duke pasuruar edhe me modulin e përfshirjes nxënësve të shkollave të mesme, të grupeve letrare, jo vetëm të Prishtinës, po të gjithë Kosovës, cilë do t'i përfshim në gjitha aktivitetet. Besoj që kjo do t'jetë ajo pika më e fort e festivalit poetik të Prishtinës të ashtutja. Kështë i për qëllëm, si tu është të shtresat e trinjve që të nxalë në këtë ndinjë? Po që t'i përfshim edhe t'jenë sa ma aktiv dhe t'a kenë rastin që t'jenë në një skenë edhe me poet ma t'a firmum. Që debatuat, diskutuat, flitët për letërsit, mbahet edhe si një loj trajnimi për shkrim kreativ të ke fundit. Ju ndihmojnë këto loj festivalesh shkrimtarve, autorve, poetve, ju ndihmojnë të lidhen më shumë me leksuesit? Besoj që po, besoj që po. Unë personalisht kam përfituar për këtyre eventeve. Me që ta të ka tipa autorës, tipa shkrimtuar është poetër cilë janë të rezervume dhe nuk e kanë qefë skenën. Por besoj që kjo ndërlidhje direkte me lexuesit indimon edhe autorit edhe lexuesit. E shetë e ke fundit balë për balë se si pritët libri ti. Ma përmendje që është një pozicion interesant dhe i mirë. Se cili duhet të sprovohet aty? Besoj që po. Unë të falendroj për këta minuta që indave për ne dhe përgëzoj për punët që i keni bërë dheri tash. Faleminderit shumë, Imar. Suksesa. Faleminderit. Mi së të ndëruar, mos harroni të në ndishtë një gjithë të martë në Radio Televizionin Iliria si dhe në kanalet tona zyrtare të gazetës online Fol Drejt. Faleminderit për vëmendjen.